galerinë dhe njeh mirë këtë program. Ke familjar tutje që janë nga Amerika, në Gjermani, kudo që na ndjekin sot dhe ne i përshëndesim. Dhe galerinë nisim me një foto, se do nisim një çik me origjinën të prindërve të tu. Kjo është fotografia. Baba dhe nana. Baba im, quhet Osman Gega. Një rrjedhim nga një familje patriotike. Unë jëm nga Marsia Gjakovs, Tropoja Sosh me quhet. Edhe si familje, baba im, baba dhe gjyshe, edhe stë gjysh dhe katra gjysh, kanë dhonë, kanë kontribu, kanë qenë shpi bujarë dhe nga shpia të mëdhajat Marsia Gjakovs, si quhet Tropoj. Babi, personalisht, që pjestar i lusë nasëra shqimtare. Kjo foto është treguesi më i qartë i saj. Kurse gjyshi i Sebarami, mama e babës, si në 48-ën, 52-ën u quajt kulak, si natko familjet e pasuna ka çandarje nga këto që sot i kuptojmë qartë. Si ishin ta mosin virin ju. Edhe gjyshi i murën tokat, kurse nga baba ne kishim lidhje, lidhje të forta, babi nga lufta ka pas edhe lidhje të tjera. Qartë. Që që dhe i shkollum e ekonomikisht, e? Nëna, po nëna si quaj nëna? Nëna ime quajt Kadir Salimul Osmani. Nëna vjen nga familjet me të mirat, nga familjet e mirat, Marsi Gjakovës dhe në Kosovë. Gjyshim ka qenë baraktari Kasniqës, është bë konferenca e Bujanit, historikisht mul Osmanit kanë luftu e si gjithë Marsi Gjakovës, po këta ka qenë prisa t'us. Po mirë, kur thua Marsi Gjakovës, për ta vendosur qik nga anë geografike, në raport me tropojën e sotme, sa largë janë? Po që Marsia Gjakovës është komplet një në fiset, gash, kas një që pëtysh, një ka i mërtur. Enver Hoxha e vu një qytetin Baramësur, sot i thonë të shpit, tropoj, të shpia. Të dhe në qëndra ishte Baramësur i sotëm, dhe në tropoj dhe Baramësur i që është një të gjë. Kurse Marsia Gjakovës e në gjithë, si me thonë rethe, Marsia Gjakovës. E diti, Alit si janë njoftur prindët, ke ta kanë treguar? Po, ma kanë thonë, ma kanë këzua. Si është? Po, familjet e më dhaja më për para, u martëshin, qyshën djep, qyshën nej. Gjyshi i babës të me ka qenë Arif Haxhia. Po. Edhe, i ka morë dojnë bërë hektarit Kasniqës, i ka ndonë 9 vjeqe. Nonë. Se këta këshin me 10 hektarë, këshin imi të sopë dhenë me 100 lopë, do me shenë fermerë. Jep e shfjala që atërë dhe pas taj kur vinte... Ata punëshin me argatë. Familjet pasur atë kohës? Do më nga familjet me të pasuna. Ishin baraktarë? Ja, dajt i kisha baraktarë. Dajt i kisha baraktarë. Kurse familje ime nga Pardeshi, ranë me i danë. Kemi një foto tjetër e cila nga ka bërë përshtypje sepse është daja jotë me Musine Kokalari, nga duk foto shumë specifike dhe që historie ka ke fotografie litë? Dajim ka qenë për ekonomikë e shaftë, si e thonë, ekonomikë e politikë e shaftë. Për politikë, studiote për... Ekonomi politike? Ekonomi politika, si quët, nuk e ma spego më vonë. Kurse në Padova të Italisë. A, në Itali pra? Në Itali. Si quaj daja? Jahus Salim Mul Osmani. A, pra, ja Mul Osmani, këj fisi i famë shëmi këtyre. Edhe, kjo është vrani me 4 me shkur të vitit 1944 në Tropoj. Marë shkollën, si shqiptarë nacionalistë, erë në luft 2 botënore. U vranë luft? Në luft, e la Italinë, erë du vranë në Tropoj. Dë bëthën është dëshmorë? Dëshmorë, ku në gjemonëve. Ua. Pa bashkë vra, pa. Po që ne ke fotografi me Musine Kokalarin, ku janë të ku? Kanë qenë shkollë. Kanë qenë shkollë bashkë. Baraktari me familjit mjarë shkollën, edhe familjit dhe mjarë me të mirat. Smartot tigri me hardhuqë. Po këj Mul Osmani, këj quni që puno ke klani, ke këshuriti këtë? Erman Mul Osmani. Ermani, në ke... Një nga familjit. Êshtë nga kjo? Nga jashtë. A që fisi bugur që e geni.